Da. Cam fix simtă, băi? Cam fix simtă, băi, një emision shumë fort me Noizin. Jam penduar se? Jam penduar se kam qenë shumë i prapët në jetë, kam bërë shumë gjona, që s'tu ishim bo. Nëse do i futesha politikës, do të? Dhe bosha në i prim në ujë, si gjithë tjerë. Gjëja që më tërheq më shumë tek femrat është? Gjëja që më tërheq më shumë tek femrat është, a kupto i femrë që është femrë e qiltër, jo mashtruse, a kupto si këto tjera, dhe kupto janë shumë goce, janë mashtruse, rejmë, bojnë, a kupto. Te i femrën përqenë vetëm tjetë goce mirë, e sinqerët edhe kaqë. Pasioni im është? Pasioni im është vetëm bëj qef, vetëm luks. Situata ime më e sikletshme ka qenë kur? Situata ime më e sikletshme kam qenë kur kam qenë të bëj erë marrëdhënie seksuale me një shoqen tim në shkallë pallati, edhe na kapja këmshia tu, ting ting. Shpenzimet e mia ditore shkojnë deri në? Varë, deri 200 mijë lekë, më e thjeshta. Kategoria ime e preferuar në porno është? Nuk është se i shoh shpesh porno. Kur shef? I bëj vetë valla. Po të s'kam kohë me i pa. Frika ime më e madhe është? Frika ime më e madhe është... Mos i lëviz frangët, lëve. Frika ime më e madhe, s'kam frika, dhe. Shava, s'i loj frike, për shami pas frike. Dua të bëjt treshe me? Dua të bëjt treshe me Encën dhe me motrën e Encës. Ta një zbulu dhe kategoria që shëfë porno. Nuk do t'i lejoja vetës të? Të që t'u rikëthea dhe jërë si kam qenë. Të një vajzë nuk duroj do të kur? Tek një vajzë nuk duroj dhe vetëm këtë pjesë, vetëm kur mashtronë, a kupto? I urej fermat që mashtrojnë. Dua t'i nxjerr inatin? Dua t'i nxjerr inatin, ishtë të dashur që kam pas që një femër që më kalon, a kupto? Asaj du mja qitë inatin. Edhe kam vërtja qitë shumë keqe të. Do të isha shok i mirë me? Do të isha shok u mirë me njerëzi që si dhe në mirë me mu. Njëherë kam pirat shumë sa që? S'kam pi, njëherë kam pi për herë, Allah. Nuk jetoj do të pa? Nuk jetoj do të pa jetë luksi, va dhe edhe pa femra, Allah. Këtëm vetëm për femra maroj e këtëm vështu me dalë me të o me bëj jetë. Njëherë i kam shkruar? Një, uri femrave, ju kam shkrujt në kërse tani më shkrujnë shumë, a këtëm, po dikur ju kam për shkrujt në femrave, kërse tani... Kujt i ke shkrujt? Loj, kujt, që kam përqete. Ndë njërës që është personaj VIP dhe dikur nuk këthejnë dhe mesasht, ta një të shkuar në jo. Janë shumë ashtu, pa nuk du t'i përmenat. Nuk do asë një emër, ja. Në regu. Dua të kem tëftuar në emision? Noizin.